Po normalisht duhet të ketë sekrecion e një grua apo e thash pra duhet të ketë fare. Absolutisht. Nëse nuk ka fare, nëse një grua nuk ka fare është e sëmurë. Ndërsa një grua duhet të ketë se vagina ka cilësinë e vet pastrimit. Kështu që këto prania e këtyre sekrecioneve që un thash më të trasha dhe më të holla në mes të ciklit është një normalitet që ndodh çdo 28 ditë tek çdo grua. Asnjë grua nuk mund të thotë un nuk kam. Në qofë sa ajo nuk ka sekrecione dhe bardha, kjo të regon që ajo ka një problematik dhe duhet pa tjetër të drejtojt tek mjeku ginekolog. Për shëmbull, qa problematike mund të ketë? Mund tjetë një problematik hormonale, mund tjetë një problematik dhe një infekcioni, mund tjetë një për mua më tepër janë ato që quen tharjet e vaginës, për të cilat ka nevoj pa tjetër që të trajtojt. Të ketë një trajtim, sepse këto lloj grash, kanë dhe problematika edhe në raportet seksuale, gjithmonë duke menduar që bëjnë raportet seksuale të dhimshme, ne i themi dispareunia me fjallën mjekësore, dhe në qofë se dhere dia ato kanë qenë shumë të knaqura, tashti fillojnë të ankohen përse ju ndodhë. Kjo ndodhë kryesisht edhe të gratë e moshës para menopauzës edhe gjatë periudës e premenopauzës, ku kemi ndryshime hormonale, që mukozat hollohen, thajen, për arsye sepse gjaku që kalon organe gjenitale shkon rreth 20 herë më pak se te një grua me cikën menstrual të rregullt. A janë seksualisht të transmetueshme këto infeksione? Infeksionet ginekologjike i ndajmë në dy grupe të mëdha. Grupi parë që janë seksualisht të transmetueshme, pra që transmetohen nëpërmjet raporteve seksuale, dhe grupi dytë që nuk janë seksualisht të transmetueshme. Infeksionet mikotike janë të cili grup? Atëre, infeksionet mikotike përfshihen në grupin e infeksioneve që nuk transmetohen seksualisht, por shpeshherë ka raste që edhe partnerët kanë problematika. Jo vetëm gruaja ka djegje, skuqje, djegje në urinim etj., por tek partnerët mund të skuqet koka e penisit, mund të shfaqen pika të bardha, mund të ketë kruarje të lehta, për të cilat është mirë që mjekimi të jepet i dy anshëm. Është ngjitës në rastin kur dikush me infekcion mikotik është ulur në peshqirin në plazh dhe ne ulemi sipërsaj, mund të jemi të rrezikuar? Atëherë, unë do të kisha rekomanduar që mirë do jetë të mos ulesh në peshqirin e tjetrit, po se cilit ketë peshqirin e vetë, jo vetëm për infekcionet mikotike, nuk transmetohen ashtu, por ka infekcionet dhe tjera virale, të cilat si që është HPV-ja, po si që janë infekcionet dhe tjera, që mund të ngjiten dhe të transmetohen edhe në përmjet peshqirve, në përmjet raporteve seksuale, etjera, etjera.